Presidenti Joe Biden, shoqëruar nga zonja e parë Jill Biden, nën presidentja Kamala Harris dhe zotria e dytë Douglas Emhoff, u bashkuan për disa çaste heshtjeje në një ceremoni organizuar në shtëpinë e Bardhë për të kujtuar 500.000 amerikanët që kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit. Shtëpia e Bardhë kishte ndezur 500 qirin që përfaqësonin jetët e humbura nga COVID-19. Në një fjalim që i parapriu këtij momenti, presidenti Biden e cilësoi këtë një moment të jetëzymt dhe pikëllues për kombin. 500.071 të vdekur. Brenda një viti kjo pandemi ka shënuar një numër më të madh viktimash mes amerikanëve sesa lufta e parë dhe e dytë botërore, si dhe lufta e Vietnamit marra së bashku. Virusi ka shkaktuar numrin më të madh të vdekjeve krahasuar me çdo kombë tjetër në tokë. To this virus in any other nation on earth. Presidenti Biden tha se jetët e humbura nga virusi nuk duhen parë si statistik. Dhe kjo bëhet si shtaj duke nderuar ata që kanë vdekur dhe kujdesur për ata që jetojnë. We ask you to join us. Ne ju kërkojmë të bashkoheni me ne. Të kujtoni në mënyrë që të shërohemi. Për gjetur qëllimin tek punët që kemi përpara, për treguar se në errësirë ka dritë. Ky kom do të buzëqesh sërish dhe do të shoh sërish diell. Ne do të kujtojmë secilin person që kemi humbur, jetët që ata jetuan, të dashurit që lan pas. Ne do ta kalojmë këtë. U premtoi. We will get through this, I promise you. Presidenti Joe Biden ka urdhëruar që të gjithë flamurit në godinat federale dhe objektet ushtarake të ulen në gjysmë shtizë për 5 ditët e ardhshme. Dje në mbrëmje në katedralin e Washingtonit rënë këmbanat për të përkujtuar viktimat e pandemisë.